Panairi i librit ngres i pari në Pallatin e Kongreseve. Rreth 100 ekspozues sjellin tek lexuesi jo vetëm 200 tituj të ri, por edhe ribotime. Shumë dashamirës të librit kanë vizituar qenorët e para stendat e Panairit. Ndërsa përgjatë këtyre 5 ditëve do të zhvillohen dhe 50 aktivitete që kanë në qendër temën e leximit, duke mos lënë më njëan takimin e autorëve me lexuesit. Botuesit dhe studiuesit e konsiderojnë panajirin e librit mundësin më të mirë për të mësuar rrethshijeve të lexuesit. Për ne si studiues, sigurisht që kjo është gjë më e rëndësishme, sepse në qoftë se i bëjmë librat dhe ato nuk paraqiten në një panajir, atëherë nuk e di pse i kemi bërë, vetëm për t'i lënë në përraftet. Kurse për të rinjtë, ka shumë rëndësi për t'ju kundërvën asaj të dhënë statistike që është thënë tani që ka rënë fare leximi i librit. 1 milion shqiptarë nuk lexojnë. Libri ka nevojë për reklamë. Panairi është reklama më e mirë. Në klimën e si vjet me kur statistikat thonë për një rënje të leximit, megjithatë kjo na ka ngacmuar edhe më shumë në përkujdesjen tonë që ne të mund të çojmë sa më direkt atë gjën që do të pëlqejë për lexuesit tonë. Për herë të parë botohet Hekuri dhe Çeliku nga Mitrush Shkuteli, një dorëshkrim i lënë prej tij në të njëjtin vit që u nda nga jeta, 1967. Ne këtë vit nga Kuteli sjellim një tregim të vogël, që është tregimi i fundit që ai ka pasur në dorë, domethënë nga vepra e tij, nga punët e tij artistike të veta, domethënë nga krijimtaria e tij. Është tregimi Hekuri dhe Çeliku, që duhet të jetë i pa, do të thënë, shkuar dora e fundit si atë latim gjuhe ose stili që bënte, ose mbas ai kur punonte një tregim i hynte në thellësi gjithnjë, nuk bënte ndryshime mekanike, por ky është i fundit që ka pasur në dorë dhe është i mbaruar, si subjekt është i mbaruar i gjithë. Ndërsa surpriza e këtij viti mbetet vepra Ismail Kadares, kur sunduesit grinden, për të cilën do të jetë i pranishëm edhe vetë shkrimtari, në stendën botuese ditën e premte ora 11. Panairi mbyllet në datë 18 nëntor.